Këtë më keni pyet për këtë fustonin se ku e kum marrë. Natyrisht që kum shku te Dolls Dresses, rruga Rustem Statovci në Prishtinë. Fustonat janë të mahnitshëm, keni ngjyra të ndryshme, edhe çka më pëlqen për stepri është fakti që i kanë të gjitha numrat. Për mbramje ose për evente të ndryshme, pa dyshim që Dolls Dresses është vend i duhur edhe më të mirë se në kur. Gjithmonë jam ndi tepër e kënaqur me Dolls Dresses. Hej, a je Elona TikTokit, a? Po, unë jam. A që të po punon, a? Po, më ra se ke dita që Jo, a ta s'ka bo nervoz ty, a? Se 20 herë më të shpjegu një produkt, nuk është e mësu. O, zë. Veç këqyri sa produkte janë, të shmi mësu more unë e kejtë qëtu? Ja që kjo nuk shitet, është e jam. Jo, këto e shesëm, që je të gumure? E pa more? Që e kësa shumë falë, se ka në të ditën. S'ka problem veç. Dhe që ta është? Po. Super. Kur e ki shoqnin e mirë Si na. Hej, a jeni mirë, a jeni lodh? Ka pak që. A po lodhni? Vallaj ka pak. Na shtom një unë jam TikTok. A kam. Ju, valla po më duke është tyre një. Po dhe na shtom ke pa TikTok. A moni me bo diçka për mu? Po mi për video. Jo, nuk dini video, veç unë e kaloj para juve dhe thonë, "Ej, Lirimi TikTokit, a bani bani foto me ty?" Jo, valla unë nuk dal në TikTok. Po ju nuk shini video. A bana veç thonë, "Ej, Lirimi TikTokit, a bani bani foto me ty?" A bana? Faleminderit shumë. Okej. Njerëz ku marrë çto afër Bazelit, edhe kish Me TikTokit. A bën me bëni foto me ty? Jo. S'lanë rahat njerëz. Rekordi botror është 2000, unë kam mundu sot me thy, ma shumë se 2000. S'ka shans mi bo ma shumë se 2000. Shans nuk ka. Që tri herë më të provu, s'ka shans ma shumë se 2000. Po ka shumë turbulenca. Edhe kë o të trishtu kreta. Po tutna, ma shumë të maj vetën. Kejt, veç tash nuk i shloj produktet të mi. Thuj që sa t'i gra autobusin. Thuj si na përgu. Qu? Hey, stop! A je ti Elona që bën reklama për ti mu? Po, unë jam. E pse po rren këtë ren, apo thonë janë? Nuk është ren. Pa më nuk më kanë okur produktet me 0 euro. Ku e ke vënue e kodin? Po në fund aty të pagesa. E që kjo është gabimi jot? Kodin që kemi në bio e merrni e vnoni këtu. Keni shumë artikuj të ndryshëm për vetëm 0 euro. Këtu i kum përzgjedh shumë artikuj të ndryshëm, po ju mundi me zgjedh çfarë doni vet. Keni rroba për juve, për fëmijë, për shkollë, aksesore, gjithçka. Me kodin ton vetëm 0 euro. Mos harroni, e keni në bio edhe vendosni tek shiriti kërkimit edhe keni me pas shumë shumë dhurata. Shfrytëzoni këtë ofertë maksimum. A mendoni edhe ju që unë edhe Elona për ngjajna? Këtë thonë që shpirtat binjak për ngjajnë. E ti shpirti jam binjaka? Qështu po thojnë? Jo, më çfarë? Normal të dihet që unë jam më e bukur edhe që ndoshta edhe në qëtë aspekt nuk përngjajna shumë. Pse gjithmonë burrat keni nevojë me bo qëta? Që e bën? Pse nuk kishe jetu myt? Sa është letë më të myti, e shtatë shpirta i ki. Se be për ma bani kështu në unë ja kojsha. Dje jam kon me bo shopping, kum gjetë qëto papuqe shtikëll, ama mund është me i vnu edhe në përdosma, se këqyne e kishin qëta, nuk e kisha po heq. Jam të dosht me ja hek qëta kejt, me bo veç si papuqe. E qëto më kanë kushtu veç 2 euro e 99 cent. Ja kanë vlejt tepër tepër shumë. E ku marrë edhe qëto papuqe tjera, pak ma ndryshe, ma classy me dol në ikon, më do kanë shumë të mira. E mene kam një outfit cilin ku me shku tepër mirë me tu, edhe këto janë konë 2 euro e 99. Tani ku ble do letra që mos me mund gjy teshat, këto janë konë 99 cent një, edhe 20 copa në ta. Në Primark i ku marrë do elastika për flok veç 80 cent, ja ku marrë i dinit qëto pantolla, tepër të mira. Kanë kushtu veç 3 euro. Qëto ja ku marrë një pit Lirimit, tepër të mira. Ja ku marrë i dinit qëtu, m'ja bo do foto, o Zot bre sa më kanë pëlqy. Këqyne është body, janë shortset, edhe është që kë kapuqi vogël. Ja ku mble i dinit qëto majica bazike, diqysh me gjithë shka shkujnë. Që të setran të Bershka, shumë më ka pëlqy për vjeshtën. Është trench. Ja ka vlejt shumë se o kon 70 euro edhe ku marrë me minus 50%. Për vjeshtën mu ka duk shumë shumë e mirë. Nuk po dojnë me pas vjehrra në shpi. Nusja vjen te une, po ajo nuk ka qef me shku në shpi. Shumë jeni inteligjent, kanë e zgjedhni për intervista. Shumë, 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 shumë. Paramendoni shkojnë i zgjedhin pleq, se din që pleq të folin, nuk kanë filtra dhe gjunat nuk e din që kanë me do në TikTok ose në televizor. Shumica nuk e din. Aja po thotë që reja nuk vjen shpesh, djali nuk po vjen shpesh. Çka ban tash ti reja vet edhe djali vet kur ta shohin nënën e vet kështu të fol për ta publik, nuk folin mo hiç me to. As nuk shkojnë mo kurr, edhe çka ka me mejta, ka me mejt vet, ka me dek që aty kur s'ka me shku me po. Po juve si emisione, juve nuk ju intereson këtu, juve interesojnë veç viraliteti. I shfrytëzu njerëz maksimum. Çka na intereson neve për shembull çka ban aja me rej ose me djalë. Ju veç keqin ti bo qasaj plake. Qasaj plake ju një t'ja shkatru jetën hala ma shumë. Pleq nuk kanë faj. Nuk e logjikon që qaj video ka me shku viral e ka me po krejt Kosova. Se nuk e din që shkojnë në rrjetet sociale, amo jo e dini. Edhe për qata ja ban intervistat jo. Banu pak ma kreativ, pyetje ma kreative, më na mësu neve si rini diçka me mësu na diçka, jo ato vjera, çvjera, vjerri, se e keni bo shumë bajat, shumë të dobt jeni, në ekstrem, në ekstrem, në ekstrem. Dielli është shkaktari më i madh i kancereve të lëkurës. Nëse nuk doni me dëmtu lëkurën tuaj, mos harroni me përdor SPF. E unë më të mirin që muj m'jau prezantu është SPF-i nga Poldora. Nëse nuk doni rrudha në fytyrë ose njolla të zeza, ky është produkti që ju duhet. Poldora propozon Summer Duo Set me SPF dhe Poldora Stone. Nëse ki me shku pushime, ky është seti që nuk ban me harru. Setin mundesh me porosit online ose me ble në pikën e shitjes në Albi Mall Prishtinë. Kështu që mos pret më të kall dielli, po shko bleje setin nga Poldora. Gru, pa e qëtë, pa e, pa e, pa e, pa e. Qa? A është kuzhina paqtë? Po, Toka është e paqtë? po, Saloni a ke i paqtë? po. A kum punu mirë? Bravo, shumë mirë ke punu. A muj me shku me lu PlayStation tash? Hajt. Faleminderit shumë. Bravo. Jam gruja boss i shpis Eliz, kam nevojë për ty shumë, shumë, shumë. Kur mas shumë nevojë s'kum pas për ty. Pse kam Telefonin e Elonës, Po. unë ja kum thi. Ti do me marr fajin. Ja, Ti e s'muj. din, nga, ti e din çfarë motre ki, me bo me di që unë ja kum thy jashtë më qatë. Ty s'ka çfarë ban motre të ka. Po jo, Please. ty të ka burr, mu, ti sa nuk ban, mu, mu më re. Ku është re? Elona. Po dhe mu më re. Po jo, ti nuk drejt, ty të Po ka më burr. re, më unë një çfarë gure kam. Pasha mos moj, thuj që i dini, ja ka thuj. Po e din që i dini, ku e mrit e i dini, kap e thuj më ka ra pa qëllim, se unë e mo, as në shtëpi Po, s'më bën ne. Elona mu more më re, ti se Po di ti çfarë ka motrën bo. më të ko? Po jo, Elona mu më re, mu më sa ka thënë. E mu? Të lut tani mam. Jo, a je burr, a je princesh, qa puna? Është ora 1 i natës, sa jena kthy pe i kunatës teme. Thash t'ja u boj një haul ku ju tregoj këtë sena që e kum ble te Demi. Kum ble që të nime që shkojnë për mi shishën e Edenit, se pej fillimit jap vetëm Lansinoh. Palloma të lagta, Swiffer, që ta më besanoni, nëse keni dem, edhe nëse keni Swiffer, seni ma i mirë që unë jemi ble është që kë. Kum ble që të erza, që të sene Febreze për erë, O zot çfarë ere ju vjen, edhe era rën tepër tepër gat. Lenora, që këtë pudrën mi zbardh teshat, produkte për mirëmbajtjen e shtëpisë, self-care, që kë është deo ma i mirë që më ka ra me provu. Është dupe i Etiaxil, nëse e dini. Edhe funksionon shumë më mirë se Etiaxil. Produkte për Ejdenin, tjera produkte për mirëmbajtjen e shtëpisë. E kum pa në shumë review në TikTok. Kam e provu edhe kam një tregu. Që të lokin për thojt e dëmtum edhe që të nail remover, nuk e di që thosh që. Që ky parfimi i vike era o zot bre sa janë mirë. Nuit de Musc. Ama erë shumë verore, e lehtë, më ka pëlqyer tepër shumë. Edhe që produktin që kam e provu një kohë gjatë edhe kam ju kallxu a ka funksionu a jo. Këto janë 5 gjana që do të mi bati në mëngjes për më të ndryshu jeta. Seni parë, si të zgjohesh nga gjumi, mos e prek telefonin. 30 minuta mos gabo me prek telefonin. Qu, loj syt, dhëmt, bani rutinën tone, amo telefonin mos e prek. Seni dytë, para se me pi kafe, pje një gotë ujë. E di që është shumë zor, edhe unë ka njerë më vjen me vjell, amo si të zgjohesh më mëngjes, do të me pi një gotë ujë të madhe. Trupi jot paramendo ka nej 8 orë gjumë, normal që ka nevojë për ujë. Një gotë ujë obligim me pi çdo mëngjes para gjithçka. Seni tre, duhet me drejtu shtratin tan, që aty ku ke flejt, para se me do në salon ose dikun, drejtu shtratin. Është për trunin tan, është fitorja e parë. Do me thonë ti ja nis ditën me një fitore, automatikisht dita ka më të shku ma mirë. Edhe kuptoni. Edhe pse unë ka njerë shansë e baj, ma bani Leona, po, do të me bo, mos më qëni mu jo bani. Seni 4. Sa herë të zgjohesh në mëngjes, ja thu vetit tri sene pozitive. Obligim, si të zgjohesh, thoja vetit diçka tri sene të mira që i kin veti. Gjon diçka, qa doni, amo tri sene m'ja thon vetit pozitive çdo mëngjes, para se me fillu ditën. Seni i 5 është me livrit mëngjes. Do me thonë, kur të zgjoni, jo me shku aty në sallon, ka dale, mu ul, me këqyr Netflix ose televizor. Një 10 minuta lëviz, bani ushtrimet e lehta, qështu, qështu. Se ban diçka, amo 10 minuta lëviz para se me nis ditën. Nashta juve ju duket si hajgare, amo krejt qëto sene, kur t'i bani bashk, keni me po që dita juve ka me shku ndrysh. Pozitiviteti e bjen pozitiviteti, negativiteti e bjen... Bravo! Negativitetin, ciao!